Kryetari i komanduar i PD-s Engeled Alibeaj ka prezentuar sot kandidatin për bashkinë Tepelen Sokol Guga. Sipas Alibeajt, PD humbi në vitin 2013 për shkak të korrupsionit brenda partisë, ndërsa thotë se një reflektim për situatën është i nevojshëm. Motej Alibeaj thekson se për shkak të këtij korrupsioni opozita nuk pa arrin të heqë ramën nga pushteti. Ndonë se i vonuar, thot Alibeaj, vendimi për të pastruar PD-n nga Sali Berisha i shpallur nëngrata nga Shubati ishte i duhuri.